Në një emision televiziv, ish banore e shtëpisë më të famshme në Kosovë, Gjeneta Fetau, kritikoi rikthimin e Eglit Takos, duke cilësuar si një dështim për të. Ajo akuzoi Eglin se imiton në mënyrë të vazhdueshme duke përdorur fjalët dhe situatat e saj. Deklarata e Gjenetës shkaktoi debat mes opinionistëve dhe ndjekësve të formatit, duke ngritur pikpyetje mbi strategjinë e Eglit në lojë. Rikthimi i ish banorëve vazhdon të jetë një nga temat më të diskutuara të këtij edicioni, duke ndikuar ndjeshëm në dinamikën e shtëpisë. Prej momentit kur Egli është rikthyer është dështim për të. Pastaj asaj humbi identiteti, sepse i përdor fjalët e mia, situatat që i kam pasur unë, ajo po më imiton tërkohën. Dhe jo vetëm atë situatë, por ka shumë situata të tjera. Unë çdo ditë marr video në Instagram, mendoj që është aftë të krijoj një identitet të vetin, një lojë për vete. Kam mjaft argumente, është gocë e bukur e zgjuar. Nuk e di pse është e nevojshme të më kopjoj mua, u shpreh ajo. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.